Ai peni, ato fijet me të nëzirat e ndreq, marimanga, e ndreq kanë shpijen e vetë. Qëfar material janë? Mëndafsh. But, apo? E lëmusht, e njohë. Dhe e ndryqushme. E këni po? Këni po mëndafsh? Ajo për bura haram, për gra halal. Kure vesh, ajo shkëlqen, edhe është e but. Apo? E qëfar kanë ndonë djetarët? Ku i njohën kjo shirkut? Do njëherë ato dukën shumë ndryshushëm ti, shumë të mire, kështu më ratë. Allah thotë qashtua, ma një jetën e qojnë limusht, apo? A ki po sa të ndjeshëm janë? Thotë kada kada mos, a ki po kur hungën e për restorane, atë restorane e kam po si me adhuruatë. Dhe kada thotë nuk hajnë ala me dorë, e kena pirunat, lugat, a ki po, investojnë në pirun, në lugë. Dësa Muhammed S.A.S. ka hungë si robë i Zotit, të hullë, ka thonë, inë me e ne abd, unë jam robë. Robë i Zotit, hasi robë, ullë na me njerëzi, edhe e marë me durte mija bukën edhe e ha. Njani thotë, unë e shumë gërdit na, he, në qyre tash marimanga. Thotë Allah, është e vërtejt kjo, ama kjo nuk ote të shmëri. Ma dje ka thome nësam, a e dini shka ju jetë pak prej gjellave për i bukës, hale kejt, lëpini gishtat. Ka thonë, në qatë ako bereqet, fshinje. Apo, e dini, për i sunetit nësam është me fshinje enën. Se? Pse me fshinje? Se shë, në tërshmëria. E cita nuk në tërshmëri? E tërshmëria është, në mënë, ti mu kanë shumë i njohëm, shumë i bërisht. Andaj, Omer Khattabi, kër i shifti do njerëzi, normal, kanë hinja të sahabë dhe tabin janë përzije, i shifti dveshtë mire, të parfim, mosë, i shka ju thënë të, i kështë e këshinu. Ma në pak ma bura. Qa do më ma bura? Në të që shmu po ma bura? A ta veshë pak ma të butë? Jo, jo, pak ma të vrajsh të veshë. Se, si pëse burri karakterizot me qëfar? Me, jo vrajshin kuptimu, ma autoritet. Andaj shikoni Muhammedin s.a.s. I ditë për i ditëve u tha Medinja. Së kështë të shi. Nësa mi mledi musliman, quhet kjo salatul istisqa. Namazi i shijut, e lipi zot, o zot që në shi. Qëka bani Muhammed s.a.? Ha? Apo, dika i kipa, thot, Muhammed s.a. më koni drejtum, i lam, i vesht, me katlëk. Jo, be, s'o kanë qashtu. Nuk u kanë qashtu. Të kanë rejt ato s'kan ideje kush e kanë. Muhammed s.a. Shikoni vesh një rast, ja u bije. Apo, Muhammed s.a. më vesh mirë. Në basë të rritave të popullit vetë. U tha, s'kisht e shi. Dull pe lutë Allah, o, zot, zbrit e shion. Zbrit e shion. Qka bani? I këni pa këmisha? Shko, këmisha e ka, i thënë në prenshme se dhe t'jashme, apo? Në prenshme dhe t'jashme. E vesh i këmishën ka e pra, apo? Djetarë kanë thonë, subhala, pse e ka bosë në momen, sa? Por mi thonë zotit, o zot, nuk po du mu zbukuru hiq, unë jam ma i dopti ma hiq, unë të unë e s'ka kur gjo, veç për gjithë mu. Apo? E, unë e kthej ka e prapa, e kthej ka e prapa këmishën, vetëm që të ta ka zënë të allot për ullin, o zot, s'kan vakta s'mu zbukuru e, për gjithë u duqjes. Apo? Allo, nuk do pineve, apo? Njani thotë, kërë filani që ishë po vjen, apo? Ta mam, i peglat, keti, hekuras, kinë ven. Si shikon allot të mënë. Zemrën të këshirë, qëfar zemrë kje? A e do kjo zemrë zotin ajo? A i kuqët ftyra kur shë haram rrugës ajo? A thot po e drejt e tënave? Shka shabë përzijështi? A i s'kuqët ftyra kur i shë gratë e musliman dhe qikët e musliman dhe gjveshtë? A kuqët? Na e dim që s'më në me bodi shka qëtër. A thot për, o zotë mëse që të një azot. A e thot që ta ajo? E nëse në thot që ta letë hekuroset të nditen, s'ka të Allah u peshë, sa marimanga, e mërë një fmiqët. A me, qërë ka në shkëlqenë do një herë shirku, vizlon, apo, ka një lojnë ndryqimi, dhe është i limusht, është i njohë, ama s'ka vlerë, s'ka vlerë të Allahu te bareke, u e te alë.